për 90 ditë Partia Demokratike rezistoi ndaj qeverisë dhe në fund Rama u thye. Kështu shpreh kreu Partisë Demokratike Shkodër Ramiz Çobaj gjatë mbledhjes organizuar pas ditën e SH-s me anëtarë të Partisë Demokratike Shkodër. Çobaj tha se detyruan Ramën të hiqte dorë dhe Partia Demokratike i rrëzoi gjysmën e qeverisë, ndërsa gjysma tjetër do të rrëzohet me 25 qershor. Për 90 ditë rresht, për 90 ditë ditë natë, Partia Demokratike e Shqipërisë absolutisht dega Shkodër si nërdeg, për mos me thanë dega ma e mirë e Europliks, do rezistonte deri aty sa atë mitin e pathyeshëm kryeministrin Edi Rama, që menonte që nuk do e thyente askush, u thye, u detyrua që të hiqte dorë nga kamulja e tij. Ne e detyruam që të hiqte dorë. Ne i rrëzuam gjysmën e qeverisë dhe gjysmën tjetër jemi të bindur që do e rrëzojmë me datën 25 qershor. Absolutisht ai është i marr fund. Ndërkohë akuza ndaj qeverisë dhe në një fitore të Partisë Demokratike erdhën edhe nga kryebashkiakja Shkodrës Voltan Ademi dhe kryetarja Këshillit të Qarkut Shkodër Greta Bardeli. Partia Demokratike mbetet gjithmonë partia e njerëzve të lirë. E kam përsëritur disa herë. Partia Demokratike është partia e njerëzve që duan dhe kontribuojnë për vendin, që sakrifikojnë për vendin. Partia Demokratike mbetet partia progresit dhe zhvillimit dhe ka dëshmuar atë gjatë gjithë kohës dhe kurdo që ka qenë në qeverisje. Prandaj, të gjithë bashkë, më shumë se kur, në Shkodër dhe në gjithë Shqipërinë, do të mund ta mundim të keqen, do të mund të arrijmë aty ku ne të gjithë duam, prosperojmë dhe këtë do të mund ta bëjmë vetëm përmes angazhimit, përmes Partisë Demokratike dhe leadershipit të saj, zoti Lulzim Basha. Së bashku ne sot nisim një rrugtim. Një rrugtim i cili na çon aty ku është edhe pika jonë më e fortë, të zgjedhjet e lira të nevojshme, të zgjedhjet parlamentare, të cilat patjetër ne duhet mi fitu. Në Partinë Demokratike Shkodër janë të bindur në një fitore të Partisë Demokratike në zgjedhjet e 25 qershorit dhe fitoria madhe sipas tyre do të nisë nga qyteti i Shkodrës.